gazetari Ferdinand Dervishi ka treguar detaje lidhur me ngjarjen e rënd të ndodhur në Shkodër, ku një 39 vjeçare bashkë me tre fëmijët e saj dyshohet të jenë vetë mbytur në lumin Buna. Përflitet se Ergys Arazi, I cili ishte 7 apo 8 vjet më I vogël se bashkëshorti e tij, në një fragment I ka thënë asaj se do ta sjellë në shtëpi dashnoren. Kjo e fundit ende nuk është bërë e njohur, por sipas gazetarit bëhet fjalë për një vajzë të re 18 vjeçare, me të cilën 31 vjeçari Ergys kishte nisur një lidhje. Po ashtu 39 vjeçari Alma Arazi ka konsumuar një kafe me motrën e bashkëshortit të saj para se të ndodhte ngjarja, ku mund të jetë informuar se lidhja nuk do të vijonte më. Kjo ka qenë kafja pas e cilës ajo ka marrë vendimin fatal, ka mbytur fëmijët më pas veten. Çifti deri në vitin 2020 kanë shkuar mirë. Në Facebook 31 vjeçari deklaron të dashurinë për bashkëshortën dhe fëmijët. Pas nisjes së historisë me 17 vjeçaren situata ka agravuar me shpejtësi, derisa është harritur në tragjedinë makabre që ka tënditur të gjithë vendin.